Tregimi për një bamirës i cili të varfërve undante paketa me çokolata. Tregimin e më poshtëm këshilluës dhe interesant e ka treguar një mjek i cili thot. E kam pasur një fqin i cili ishte shumë i sjellshëm, i qetë, shumë i shoqërueshëm dhe i dashur me njerëzit. Një dit e takova derisa po e përgatiste automobilin për të shkuar diku. Ajo që mua më befasoi në veçanti dhe më bëri përshtypje ishin paketat, 20 paketa me llojet më të mira të çokoladave në ulesen e pasme të automobilit të tij. I dhash selam dhe e pyeta: "Ku po shkon o fqinj?" Ai më ktheu selamin dhe më buzëqeshi me një buzëqeshje, kuptimin e së cilës nuk e kuptova, dhe më tha: "Ku po mendon se po shkoj? A don të më bësh shoqëri?" Unë i thash: "Po, dua, por mos të shkoj më lart." Ai i tha: "Nëse do Allahu, nuk do të vënohemi." Kështu që u nisëm për në një lagje shumë të varfër. Rreth 45 minuta me automobil largë rrugës sonë. Pastaj ai e ndaloi automobilin, i mori disa paketa me çokolata dhe u nis për në shtëpi e parë. Trokiti në derën e shtëpisë së parë dhe fëmijët ja hapën derën. Kur e pan atë në derë, ata kërcien nga gëzimi dhe e thirën nënën e tyre. Nën, ka ardhur ai njeriu me çokolata. Ai u dha atyre një paket me çokolata. Foli pak me ta, pastaj kërkoi leje dhe shkoi te shtëpia tjetër. Trokiti në derë dhe së shpejti derën i hapi një grua plak. Ndër të qera ajo tha: "O birim, Allahu të dhash bereqet dhe t'i hap dyer e hajri, dyer të mirësis. Allahu të ushqef me fritet e gjennetit. Pasha Allahu në birim, i gjithmonë këndshëm po na befason dhe gëzon. Allahu të gëzoft edhe ty." Ai i adha edhe asaj një paket me çokolata, pastaj kërkoi leje dhe shkoi të shtëpia tjetër. Çdo takim, ky bamirës me banorët e shtëpive që i vizitoi, ishte tregim më vete. Ato ishin simfoni të mrekullueshme të emocioneve dhe ndjenjave më të bukura. E përfunduam, thot ky mjeku, shpërndarjen e paketave me çokolata, u kthim në automobil dhe u nisëm për në shtëpi. Kur u ulëm në automobil, i thash: "Allahu të dhash do të mirë, o fqinji, është e mrekullueshme ajo që bërë, por unë e kam një pyetje. A nuk do të ishte më mirë që t'ju jepje atyre para dhe ata vetë të blejnë çka të duan?" Fqinji qeshi me zë në pyetjen time, tregon mjeku, sikur i u imponua ajo që e pyeta. Pastaj u kthye e mori një kuti çokolata dhe më tha: "Hape, doktor." Doktori tregon e hapa, thot, me një tkureshqe të madhe dhe me dëshirë që të shoh se çka fshihet në të. Dhe kisha, thot doktori, çfarë të shoh. Përveç çokoladës në kuti, ishin edhe parat e mbështjella me letër të veçantë. Kjo e rriti habin dhe konfuzionin tim, andaj e pyeta fqinjin im i dashur: "Përse nuk u a ke dhënë parat drejt për drejt? Pse është dashur t'i vendosysh në kuti të çokoladës?" Ai më shikoi, buzëqeshi si zakonisht dhe tha: "O doktor, unë jam një njeri që shumë i dua çokolata dhe i ha ato për çdo ditë. Dhe Allahu i plotfuqishëm në Kur'an thot: kurse si nuk do të arrini mirësinë e lartë përderisa të mos ndani një pjesë nga ajo që e doni. Por çka do që të ndani, Allahu e diat." Ali Imran 90:2. Të varfërit dëshirojnë dhe lakmojnë ashtu si të gjithë njerëzit e tjerë, varësisht nga vlera e malit përcaktohet edhe masa e ti. Çështjet e kësaj bote dhe veprat i kanë masat e tyre specifike. Hekuri matet me tonelata, frutet maten me kilogram, ari apo floriri matet me gram, diamanti matet me karat, ndërsa sa i përket veprave të ahiretit, masa e tyre është thërmia.
siç është theksuar në ajetin kuranor, ai që ka punuar ndonjë të mirë, qoftë ajo e vogël, madje sa fërmia do ta shoh atë. Ez-Zilzal 7. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, mali i Allahut është i shtrejtë, mali i Allahut është xhenneti. Tregimi i radhës, ajo nuk falte namaz dhe i përqeshte namaz falesi. Ngjarjen e tregon një 18 vjeçare, e cila thot, dua ta përcjell tek ju një tregim i cili më ka lënë përshtypje të fuqishme me zemrën time. Në ato kohë, thot ajo, unë nuk falesha rregullisht, por kur e lexova thot këtë tregim, fillova t'i fali të gjitha namazet në kohën e caktuar. Mësuesi i Mësim Besimit na dha nga një copë letre me tregimin për një grua e cila i lante të vdekurit. Në tregim thuhet se kishte vdekur një vajzë dhe asaj duhej t'i lahet trupi, t'i mbështjellet me qefin dhe të varroset. Ata eftuan një grua që ta bëj këtë dhe ajo pranoi. Pasi që kjo edhe ishte puna e asaj, kur ajo arriti aty, kërkoi që t'ia tregonin trupin e të vdekurës. Ata e vendosen atë në dhomë, pastaj familja e të ndjerës i ambylli derën. Gruaja u friksua, filloi të trokas dhe të theras, por askush nuk ju përgjit. Vuri re se uji dhe qefinet ishin pran trupit, andaj e pregatiti trupin për larje. Në atë moment, vërejti se trupi i saj ishte i zi si qimir. U çudit dhe u friksua, filloi t'i këndonte suret El Felek, En Nas dhe Ajetul Kursin. Më pas filloi ta laj, edhe pse ishte mjaft e vështirë. Trupi ishte bërë si kur rërë e shpërndarë. Sa herë që i prekte disa pjesë të trupit të vdekur, ato i shpërndaheshin në duart e saj. Nxitoi duke e larë në mënirë që të largohej pa shikuar prapa. Kur e përfundoi, trokiti në derë dhe tha se e kishte përfunduar punën dhe i hapën derën. Ajo shkoi me nxitim në shtëpinë e saj duke mos e pyetur familjen e të vdekurës për shkakun e një gjendje të tillë. Pas disa ditësh, ajo shkoi te një dietar i madh dhe i tregoi se çfarë i kishte ndodhur asaj. Kurse dietari i tha, shko te familja e vajzës së vdekur dhe pyeti ata për shkakun e një gjendje të tillë. Ajo shkoi dhe i pyeti, do t'ju pyes thot se përse më mbillet derën dhe më braktiset thot vetëm me trupin e saj. Ata i thonë sepse sa herë që vinte ndonjë grua për talar, sa po e shihte gjendjen e saj, ajo ikte. Kështu ka nikur rreth 10 gra. Ti ishe thot shpresa jone fundit, andaj kishin frikë se mos ik edhe ti. Mirë, u thot kjo grua, po pse ishte trupi i saj i tij? Ata i përgjigjen se ajo nuk ka falur namaz dhe është tallur me të. Gjithashtu ajo i ka nënçmuar dhe nëmblersuar edhe ata që kanë falur namazin. Shpresoj që tregimi të ju ketë pëlqyer dhe ju ka impresionuar, sikurse mua, thot kjo 18 vjeçare. Sinqerisht shpresoj se ju do të kujdeseni për namazin tuaj, sepse ai është feja jonë. Kush e ruan namazin, e ka ruajtur fejë. Nëse kjo është gjendja e të vdekurit para varimit, imagjinoni çfarë do të jetë atëherë gjendja pas varimit. Le ta falim namazin para se të na falet edhe gjenazja. Një herë të nderuar, një hebrej i bukur i parfumosur dhe i veshur në mënirë elegante, hiri në tubim dhe foli shumë mirë. Pas përfundimit të tubimit, El Memuni, halifi i shtatë Abasit, i tha atij, a je ti hebrej? A ju përgjigj, po unë jam një hebrej. El Memuni i tha, pse nuk e pranon ti islamin?
ai u përgjigj, sepse unë nuk dua ta braktis fenë e të parëve të mi. Një vit pas kësaj ngjarje, El Memuni përsëri u takua me të njëjtin hebre në tubim për befasin El Memunit, ai e kishte pranuar islamin dhe foli në detaje rreth ligjit islam. Kur përfundoi takimi, El Memuni e thiri këtë hebreu në një anë dhe i tha, a nuk jeti personi me të cilin unë kam folur më herë? Ai u përgjit, po unë jam. El Memuni i tha, çka të shtyri që të pranosh islamin, kurse unë edhe më herët këtë ta ofrova. Ai u përgjit, unë me profesion jam kaligraf, kështu me dorën time i shkrova tri kopje të dhjatës së vjetër, në të cilat bëra disa plotësime dhe disa ndryshime. Ato i qova në sinagoga dhe ata i blejtën. Pastaj, ki hebre tregon, me dorën time thot i shkrova edhe tri kopje të ungjillit, ku gjithashtu i bëra plotësimet dhe ndryshimet e mia, i qova thot në kish edhe ata i blejtën. Pastaj thot, me dorën time i kopjova tri kopje të Kuranit, ku unë përsëri i bëra plotësimet dhe ndryshimet e mia, i aparaqita bibliotekave të tire, por sa po i shfletuan, ata i hodhën. Atëherë e kuptova se ky libër është i mbrojtur dhe e pranova islamin. Ata të cilët shoqërohen me Kuranin janë njerëz të Allahut dhe të zgjedhurit e tij. Aliu radiallahu anhu dhe katër dashurit e ti. Një dit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pyet Aliu radiallahu anhu. I thot i dërguar i Allahut, o Ali, a e do Allah? E dua, o i dërguar i Allahut. Përsëri pejgamberi alaihi salam e pyet Aliu dhe i thot, a e do të dërguarin e Allahut? E dua, o i dërguari i Allahut, i akthen Aliu. E do vajzën e të dërguarit të Allahut, Fatime. Aliu i thot, e dua, o i dërguari i Allahut. E do Hasanin dhe Husejnin. Po ashtu, përsëri Aliu e akthen, o i dërguari i Allahut, se unë e dua Hasanin edhe Husejnin. Pejgamberi alayhis salam i thot, o Ali, zemra është një, ndërsa ti i përmende katër dashuri, si ke mundur të sistemosh të gjitha këto dashuri në një zemë? Aliu radiallahu anhu nuk pati përgjigje për këtë pyetje. Me kokën ulur, shkoi në shtëpi. Fatimia i vërejti me njëherë vija të pikalimit në fityrën e bashortit të saj dhe pyeti. Dhe i tha, o Ali, e sho se je i pikaluar. Nëse janë të natyrës së kësaj bote, kjo edhe ashtu nuk është të çmuar për ti, nëse është e natyrës së ajretit, më thuaj ta di edhe unë. Aliu radiallahu anhu e shikoi bashortën e tij të ndeshme dhe i ia tregoi të gjitha. Në thellësitë e syve të Fatimes radiallahu anhu u vërejt shkëlqimi. O Ali, i tha ajo, ta tregoj unë përgjigjen në këtë pyetje. E ti shko te Resulullahi sallallahu alaihi wasallam e thuaj, o mëshira e botove, sikur njeriu që e ka anën e djathtë dhe anën e majtë, anën e pasme e anën e përparme, anën e sipërme dhe anën e poshtme, po ashtu edhe zemra i ka të gjitha këto anë. Andaj, unë sunduesin e botove, Allahun Gjeleshanuhu, e dua me forcën arsyes e të besimit, ti të dua me besim e shpirt. Fatimen e çmuar e dua për shkak të jetës së bukur që kalojmë bashkë, ndërsa Hasanin dhe Husejnin i dua me dashurinë dhe mëshirën prindërore. Kush i posedon tri gjëra do ta shijoj ëmbëlsinë e imanit. E ato janë: Allahu dhe pejgamberi i tij të jenë më të dashur se të gjithë të tjerat, më të dashur se gjithçka. Ta don njeriu vetëm për hir të Allahut Xheleshanuhu dhe ta urej këthimin në kufër, pasi që Allah u shpëtoi atë nga i, ashtu sikur që uren hevjen e ti në zjarë. Këtë hadith e transmeton Buhariu dhe Muslimi.
po ashtu një hadith tjetër që transmeton Muslimi, kur Allahu Gjeleshanuhu e do një njeri e thret Gjibrilin dhe i thot, unë e dua filanin, birin e filanit, dua je dhe ti dhe me leku Gjibril e do, i cili më pas i thret banorët e qjelit duke u thonë, Allahu e ka dashur filan filanin, duan je dhe ju, banorët e qjelit e duan, pas kësaj, ki njeri është i pranuar edhe në tokë. Duaj Allahun e lartësuar, duaj e pengamerin Muhammed a.s., duaj e familjen, duaj e besimtarët dhe do të jesh i dashur. Assalamu alaikum.